Një ditë më parë, një përfaqësues i lartë i leadershipit socialist tha që tryeza e Berishës është provokim, tha që nuk do të merrnin pjesë. Ndërkaq kryetari erdhi dhe mori pjesë duke sjell në vëmendjen e pjesëmarrësve në tavolinë edhe një të ashtu quajtur ofertë për kapërcimin e situatës, por ndërkaq nga ana tjetër kjo ofertë u shoqërua me kushtet e njohura dhe për të cilat leadershipi socialist nuk është se po ofron mundësinë e uljes në tryezën e dialogut apo të bashkëpunimit për të kapërcyer edhe problemet e hapura prej tyre që pas zgjedhjeve të vitit kaluar. Do me thënë, qëndrimet të tila groteske apo që ngjajnë me një parodi, në fakt janë shenje papjekurisë politike nga njëra anë të leadershipit socialist dhe nga ana tjetër janë shenje mungesës së respektit për vetë antarët, simpatizantët, mbështetësit dhe votuesit e Partisë Socialiste.